Zamir Mane. Telefonit të kuj do i bie duke e ditur që do të të zhjith me njëher një rast urgent. Jemi rikthyer me rubrikën personazhet, sigurisht me Arber Hajdarin dhe Arber, ne këtu kemi gjithmonë tre pyetje me personazhet. Unë do të nxjerr tre personazhet në ekran dhe pastaj do të bëj pyetjen. Okay. Presidenti i Shqipërisë zoti Ilir Meta, ish kryeministri i Shqipërisë zoti Sali Berisha dhe kryeministri aktual zoti Edi Rama. Dhe pyetja është: cili prej këtyre personazheve të politikës të është gjendur më afër nismave për të ndihmuar familjet në nevojë? Ti marr me radhë? Këtu është përzgjedhur vetëm një. Duhet përzgjedhet vetëm një? Mhm. Po s'duhet ja kurse ndihmë edhe atë tjetrit për shkak të kësaj? Dikush më shumë them, ose sigurisht mund të kenë vend të tre. Okej, okay, unë kam taku të tre personazhe që janë në ekran. Mendoj që personazhi i cili pati vullnetin dhe në dorë për kohën që është për të ndihmuar aktivitetin e fundjavës është kryeministri Rama, me vendosmërinë e tij për t'i dhënë një pronë me qira fundacionit fundjavë ndryshe, ku neve na është dhënë mundësia për të ndërtuar shkollat profesionale, bibliotekat, qendra shëndetësore dhe shumë gjëra të tjera që janë në dispozicion të njerëzve në nevojë. Vetëm për këtë, domethënë. Po flasim për ambientin, po, në Tufin, besoj në rrugën e Arbit, që ka qenë një repart ushtarak. Kemi bërë një procedurë që mund ta bëj çdo subjekt në Shqipëri, dhe kemi marrë me qira fatgjate një ish repart të abandonuar ushtarak për ta rikthyer në një qendër solidariteti. Kalojmë tek personazhet e dyta. Këto janë personazhe, ç'a bëni? Fondacioni Firdeus, Fondacioni Golden Eagle apo Fondacioni Ti e një lule dielli, sipas mendimit tënd, cili nga këto fondacione i është gjendur më afër shqiptarëve? Pa dyshim që Fondacioni Firdeus. Okej. Okay. Kalojmë tek personazhet e treta. Emina Cunmulaj, Blendi Fevziu, Zamir Mane. Telefoni të kujt do i bie duke e ditur që do të të zgjidh më njëherë një rast urgjent? Shikoj, e di pse po qesh se ja kam bërë pyetjet të treve. I kam rënë në telefon se janë pa fund raste. Po kush gjendet më shpesh nga këto tre? Shiko, unë mendoj që duhet më i dhën hakun. Unë e di që duhet të zgjidhet vetëm një person, po duhet më i dhën hakun dhe kanë qenë të tre persona që janë përgjigjur. Janë përgjigjur gjithmonë. Domethënë, po njëri më shumë që e zgjidh direkt. Pavarësisht se po mirë, le të themi Emina për treguar edhe faktin që është shumë larg, ndoshta nuk e lidh më asgjë me Shqipërinë, mm-hmm. edhe prap ka vullnetin për të pas syt nga vendi vet. Le të themi Emina, por unë nuk do mund t'i ndaja. Por Emina, duke marrë parasysh dhe gjërat e tjera që në fund ditës nuk jeton këtu. Nuk jeton këtu, jeton ndodhet shumë më larg gjës për ta. Po, patjetër. Dhe në fund e mbaruam me personazhet Arber dhe të falenderoj shumë për gjithë përgjigjet që ti dhe. Si mund t'i drejtojmë njerëzit që mos të bëjnë më as abuzime dhe mos të kenë më as probleme se ku t'i çojnë lekët, ku të investojnë? A ka një vend që këta njerëz mund të drejtohen dhe ta din se ku duhet drejtohen nëse duan të ndihmojnë dikë? Së pari, një herë unë mendoj që njerëzit nuk duhet të dhurojnë lekë. Duhet të drejtohen drejt rrjeteve sociale të atyre organizatave që dihet kush janë, kush është individi, me kë kemi të bëjnë. Së dyti, të lidhen me rastin, të kërkojnë që t'i propozohet rasti të cilit do kontribuojnë. Së treti, ta shoqërojnë kontributin e tyre deri në fund. Vetë ata. Për fundjavën ndryshe me këtë mund të kontaktojnë, ka një numër telefoni po, që ta mund të gjitha publike, numër telefoni, email, rrjetet sociale janë gjitha publike, fundjavë ndryshe në të njëjtin emër, numri është publik, çdo gjë është publike 24 orë. Okej. Okay. Kështu që tani e dini drejtimin që mos lodheni kot duke u marr me secilin mesazhe nga ato mesazhe që po diskutonim ne çfarë që janë nga këto që jam unë ai, edhe më nisni mu, mund drejtoni direkt tek fundjavë ndryshe që janë 24 orë online, mund të drejtoni te numri i telefonit fundjavë ndryshe që po ashtu është 24 orë në dispozicion. Arber, falenderoj shumë që ishe në emisionin ton, e vlerësoj shumë çdo kontribut që je për shqiptarët dhe faleminderit dhe që ishe sonte me ne. Dhe të uroj shumë punë të mbar dhe
për çdo iniciativë, edhe Rob with Olsi të gjithë si staf i ketë gatshëm të vinë kudo që ti na thuash. Shumë faleminderit. Faleminderoj shumë. Bashkë do të shihemi javës tjetër dhe deri atëherë, natën e mirë.